Të nderuar teleshikuesi, përshëndes nga lajmet e orës 15 në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore të ditës së ftehtë të ndiqni. Vazhdon debati maraton në Kuvend për programin e qeverisë së re. Debati nisi në orën 9 të mëngjesit dhe pritet të zgjasë mbi 40 orë. Sali Berisha përballet me realitetin e ri të kryeparlamentarit Ruçi. Sot në Kuvend ai nuk foli dot përtej 20 minutave. Basha thotë se me Ruçin dhe zgjedhjet marrëveshja e 18 majit është varrosur, por ai la të hapur dialogun për reformën elektorale. Ministrat paraqitën detajet të prioriteteve në Kuvend. Ahmeta i financave foli për rritjet të qëndrueshme ekonomike. Majko foli për votën e emigrantëve brenda këtij mandati në bashkëpunim me opozitën. Por ndërkohë ministri për Europën Bushati akuzoi Partinë Demokratike se bllokoi 2 vjet reformën në drejtësi dhe përpasoi edhe integrimin në Bashkimin Evropian. Tirana do të ketë së shpejti një tjetër mushkëri të gjelbërt, parkun qendror tek bulevardi i ri. Sipas Erion Veliajt, hapësira e gjelbërt do të jetë 6 herë më e madhe se parku Rinia. Tashmë është gati projekti jo vetëm për bulevardin e ri, por për të gjithë zhvillimin e zonës, e cila pritet të strehojë së paku 100.000 banorë. Papunësia është ulur në 13.9% duke ruajtur tendencën që prej vitit 2014, vit kur arriti dhe nivelin më të lartë me 18.2%. Ulja më e madhe e papunësisë sipas Instatit vëre tek të rinjt nga 15 deri në 29 vjeç. Të dhënat tregojnë se papunësia në këtë grup është ulur me 3.5%. Autoritetet britanike arrestojnë çdo javë të paktën 50 shtetas shqiptar të përfshirë në rrjetet kriminale. Policia shqiptare ka nisur aksionin për gjetjen dhe sekuestrimin e pronave të krijuara nga aktivitetet kriminale. Sot policia njoftoi sekuestrimin e shumë dyqaneve, apartamenteve dhe automjeteve luksoze në qytetet kryesore të vendit. Vazhdon debati maraton në Kuvend për programin e qeverisë së re. Debati nisi në orën 9 të mëngjesit dhe pritet të zgjasë mbi 40 orë. Sali Berisha përballet me realitetin e ri të kryeparlamentarit Ruçi. Sot në Kuvend ai nuk foli dot përtej 20 minutave. Basha thotë se me Ruçin dhe zgjedhjet marrëveshja e 18 majit është varrosur, por ai la të hapur dialogun për reformën elektorale. Për të mësuar më shumë, ne do të lidhemi tani me Denisa Pashollin, e cila ndodhet në Kuvend. Denisa, përshëndetje. Përshëndetje, Beti. Zoti Basha deklaroi sot se marrëveshja e 18 majit me kryeministrin Rama është vrarë. Në fakt, në fjalimin e tij të parë në Parlament, kreu i opozitës zoti Basha deklaroi pikërisht fundin e marrëveshjes së 18 majit, të nënshkruar me kryeministrin Rama. Ai tha se marrëveshja mori fund me zgjedhjet e 25 qershorit pas manipulimit të votës së shqiptarëve, por ajo çka e varrosi përfundimisht këtë marrëveshje ishte pikërisht zgjedhja e Gramuz Ruçit në krye të Kuvendit dhe manipulimi i votave pro tij. Lulzim Basha më në fund e mori fjalën në Kuvend. Që në hapje të seancës së debatit për programin e qeverisë, Basha tha se mandati i parë i Ramës ishte një dështim. Pak muaj pas marrëveshjes mes tij dhe kryeministrit, kreu i Partisë Demokratike tregoi arsyet se pse kjo marrëveshje ishte varrosur. Thelbi i marrëveshjes 18 majit ishte vota e lirë. Ishin zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ndaj dhe zgjedhjet e 25 qershorit shënuan vdekjen e kësaj marrëveshje. Në Shtatori e varrosja të përfundimisht, jo vetëm zgjedhja në krye të Kuvendit e Gramuz Ruçit, por dhe akti mafioz i blerjes apo tjetërsimit të 2 votave opozitare është shprehja më e qartë se në vend bashkë ekzistencës demokratike me kundërshtarin, ti zgjedh gjithmonë shit blerjen dhe manipulimin. Ende në parlament, sipas Lulzim Bashës, krimi është i përfaqësuar me emra të rëndësishëm nga maxhoranca. Dhe për të pastruar parlamentin dhe vendin nga imazhi i keq i Rama, duhet të bëjë të paktën 2 shkarkime sipas tij. Duhet ta nisësh me shkarkimin e Gramuz Ruçit nga kreu i Kuvendit, jo vetëm për të larguar krimin nga politika, por dhe për të shpëtuar imazhin e diskredituar të vendit. Duhet ta shkarkosh Fatmir Xhafën për lidhjet e tij të njohura botërisht me krimin. I bën dot ti këto. Nëse jo, çfarë ka ndryshuar pas 25 qershorit? Asgjë e re. Megjithatë, kreu i Partisë Demokratike foli për vijimin e reformave të rëna dakord në marrëveshjen e 18 majit. Duhet ndërtojmë një sistem zgjedhor përfaqësues të vërtet vullnetit të lirë të njerëzve. Jo të krimit e të drogës. Është rruga vetme dhe shansi vetëm që ndryshimi të jetë paqësor dhe institucional. Partia Demokratike do të propozojë një paketë masash për reformën zgjedhore dhe të sistemit
të kalbur politik. Ta përgjatë kësaj seance e morën fjalën edhe ministrat e dekretuar, apo jo? Në fakt, ministrat kanë paraqitur detaje të prioriteteve në kuvend. Ka qenë fillimisht ministri Arben Ahmeta, i cili ka folur për një rritje të qëndrueshme të ekonomisë. Ministri i Shtetit për Diasporën, Pandeli Majko, ka folur për votën e emigrantëve për ta realizuar atë brenda këtij mandati të dytë qeverisës në bashkëpunim me opozitën, ndërkohë që gjatë seancës është shprehur për prioritetet e dikasterit që tashmë drejton ministrin e Europës edhe ministri Ditmir Bushati, i cili ka akuzuar Partinë Demokratike se ka blokuar për 2 vite rresht reformën në drejtësi, duke sjellë në këtë mënyrë edhe bllokimin e integrimit vendit në Bashkimin Evropian. Por le të ndjekim fillimisht disa nga pikat kyçe të fjalës së ministrit Ahmetaj në kuvend. 4 vitet e ardhshme do të hapin një kapitull të ri për perspektivën europiane të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ndaj kryefjala e programit tonë ekonomik është rritja ekonomike e qëndrueshme dhe punësimi. Betejë pa kompromis kundër informalitetit, transformimi i shërbimeve për qytetarin duke garantuar uljen drastike të peshës së burokracisë shtetërore. 4 vitet e shkuara kanë qenë një periudhë jo e lehtë. Pas 4 vitesh, Shqipëria ka një rritje ekonomike e cila është thuajse 4 herë më e lartë se ajo që gjetëm në 2013. Në 4 vite, duke futur dhe 100 milionshin e dollarëve për rritjen e pagave për herë të parë pa rritur borxhin. 520 milion dollar u transferuan për shkak të një politike sociale të kujdesshme të rama 1 nga buxheti i shtetit të qytetarët e zakonshme. Fjalën e mori edhe Ministre e Arsimit, të Sportit dhe Rinisë, zonja Lindita Nikola. Ajo foli gjatë për vijimin e reformës në sistemin arsimor. Kemi përgatitur një program të detajuar në 5 fusha me 12 prioritete, 79 objektiva dhe 169 indikator të matshëm për realizimin e tyre. Qeveria do të bëjë të mundur që brenda 300 ditëve të para në çdo shkollë me klasa kolektive të kemi mësimin digjital. Ne do ta dyfishojmë numrin e mësuesve ndihmës. Ne na duhet të jemi bashkë në betejën e zvoglimit praktik së shkollës nga grupet e marginalizuara, fëmijët romë, egjiptianë e tjerë. Programi ynë i bashkëqeverisjes me prindërit do të përmbush 15 masa që në 300 ditët e para të qeverisë. Së bashku me Ministrinë e Kulturës, ne do të promovojmë dhe pilotojmë programin e edukimit me art e kulturë që në 100 ditët e para. Në 100 ditë do të përqendrojmë në një sportel të vetëm të gjitha shërbimet për ju. Do të përgjysmojmë dokumenta që nevojiten për të marrë shërbimin, dhe në 300 ditë do të mundsojmë digitalizimin e 30 shërbimeve nga 49 që sot ofron Ministria e Arsimit dhe Sportit. Denisa, Kryeministri Edi Rama deklaroi në kuvend se do të punohet që në vitin 2021 emigrantët të kenë mundësi të votojnë. A e sqaroi këtë pikë më me udhësi Ministri Majko? Ministri Majko foli për nevojën e realizimit të votës emigrantëve gjatë fjalës së tij sot në kuvend, pra për të realizuar atë brenda këtij mandati të dytë qeverisës deri në vitin 2021, ndërsa Ministri Bushati u ndal gjërësisht në çështjet e integrimit evropian. Marrëdhënia me emigracionin dhe diasporën shqiptare përfaqëson një prioritet qeverisë së re. Kush nuk jeton në Shqipëri ndjen boshllëkun e komunikimit apo të kujdesit minimal shtetëror. Për çështjet e emigracionit dhe diasporës do të bashkëpunohet sidomos me shtetet fëmijë. Në emigracion dhe jo vetëm aty, shqiptaria nuk është formë, por përmbajtje. Do të jetë një detyrë dorës parë bashkëpunimi me Kosovën për këtë çështje dhe pastaj të dyja shtetet së bashku të ndajmë eksperiencat më të mira dhe detyrat që na takojnë përballë bashkëkombësave tanë, që politika do t'i fuzë duart, edhe kështu, kjo do të ishte mirëkuptueshme nëse të dy palët si mazhoranca dhe opozita të ndjeshin pjesë e të njëjtit informim, veprim dhe reformë që do të bëhet për pjesën më vitale të popullit ton jashtë vendit. E drejta e votës është një kërkesë që vjen nga qendrat më të organizuara të emigracionit shqiptar në Greqi, Itali, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermani, Zvicër, Belgjik, Kanada e deri në Australi. Nga politika shqiptare janë bërë pohime të qëndrueshme për ta realizuar këtë kërkesë. Ndërkohë pak më parë, krahasosh PD-n dhe PS-n, krahasosh muzikën live me shiritin e vjetër të megafonit. Mesazhi i zgjedhjet 25 qershorit ishte i qartë.
shqiptarët mbështeten me votë Partinë Socialiste, jo thjesht për çka kemi bërë, por për atë çka ata presin prej nesh. Politika jonë e jashtme mbi të gjitha është dhe do të jetë në shërbim të interesave kombëtare. Procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian është dhe mbetet një objektiv kombëtar. Folë këtu për statusin e vendit kandidat, por harrove kontributin minimalist të forcës politike që përfaqëson në këtë proces. Harrove gjithashtu kontributin tuaj minimalist me blokimin 2 vjeçar të reformës drejtësi. Politika jonë e jashtme është orientuar nga promovimi i paqes, sigurisë dhe prosperitetit mbi gjitha në rajonin tonë. Pak më parë, ndërkohë e mori fjalën edhe ish kryeministri Berisha, i cili lëshoi një sër akuzash, ndërsa kërkoi në fund të fjalës së tij edhe dorëheqjen e Gramozruçit nga posti i kryetarit të kuvendit, akuzave të cilit ju përgjigj fill pas fjalës së tij ministri Xhafaj. Politika juaj e jashtme është një sallat Maqedonas. Koha mbaroj, zoti Berisha, faleminderit ulu. Jo, s'ka më asnjë sekond për askënd. Lutem, zoti Berisha, të lutem, ulu. Jo, nuk lejet. Nuk lejet, ulu, zoti Berisha. I thetë gjithë ato që kishe për thënë, ullu, të lutem shumë. Ullu, zoti Berisha. Po plotëson minutat. Zoti Berisha, ullu, mos e të përot është jasna në planin etikas, politikas, procedurial. Ullu, të lutem. Ullu. Ullu edhe mos i gënje këta kolekte tu se i merë qafash. Ullu. Faleminderit. Dhe duhet të në fakt se ky ishte momenti kur zoti Berisha, i cili ishte mësuar të mbante fjalime për orë të tëra nga foltorja e kuvendit, kur kuvendi drejtohej nga zoti Meta, sot i është dashur të përballet me një realitet të ri. Nga sot edhe ai do trajtohet si të gjithë deputetet e tjerë me vetëm 20 minuta. Mirë pra Denisa, nëse nuk e gjë tjetër për të shtuar, unë të falenderoj. Ishte Denisa Pasholli nga Selia e Kuvendit të Shqipërisë. Pas përfundimit të debatit, Kuvendi pritet të votojë qeverinë e re, e cila do të bëjë betimin në presidencë dhe do të nisë me njëherë punën. Drejtuesit e lartë të Partisë Demokratike dhe familjarët e Azem Ajdarit kanë bërë homazhe në vendin ku në 12 shtator të vitit 1998 Azem Ajdari u qëllua dhe u vra. E bija e tij vendosi lule për të atin, tashmë edhe si deputete e Partisë Demokratike. Edhe kryeministri Edi Rama e kujtoi në këtë ditë Azem Ajdarin. Demokratët përkujtuan 19 vjetorin e vrasjes së Azem Ajdarit vetëm pak metra larg selisë së Partisë Demokratike. Familjar, demokrat dhe njerëz të thjesht vendosën kurora në memorialet e Azem Ajdarit dhe Besim Çerrës. Në krah të kreut të demokratëve ishte Rudina Hajdari, deputetja më e re e Partisë Demokratike që foli në kujtim të atit në ditën e fjalimit të saj të parë në sallën e Kuvendit. Kjo ishte një koincidencë, por besoj është edhe një dëshirë e tij. Ju siguroj ju që do jem një zë i fortë i opozitës shqiptare, do mbroj interesat e Shqipërisë dhe kombit tim, do mbroj interesat e të gjithëve atyre që duan ta çojnë Shqipërinë përpara. Përbashkëm frymëzimi i kreut të lëvizjes së dhjetorit është aktual edhe sot. Luftën pa kompromis për liri e demokraci. Qëndrimin titanik kundër vesit, krimit dhe drogës në pushtet. Lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha u ndal tek vlerat e Azem Ajdarit për të cilat luftohet edhe sot. Të ngrihemi sa herë qurzohemi dhe sot në të vendosur se kur për idealet për cilat ai flijoi jetën e tij. Këtë ditë përkujtoi edhe kryeministri Edi Rama. Kënaqësi që sot në sallën e Kuvendit karrigja e Azem Ajdarit nuk është më bosh. I uroj të bijës të jetë një zë i denj i brezit të saj, shkroi Rama në Facebook. Pa
Papunësia është ullur në 13.9%, duke ruajtur tendencën që prej vitit 2014, vit kur arriti nivelin më të lartë me 18.2%. Ulja më e madhe e papunësisë, sipas Instatit, vëre tek të rinjt nga 15 deri në 29 vjeç. Të dhënat tregojnë se papunësia në këtë grup është ullur me 3.5%. Papunësia në Shqipëri zbret poshtë nivelit 14%. Instituti Statistikave raportoi se në tremujorin e 2 të 2017-s shkalla zyrtare e papunësisë është 13.9%, niveli më i ulët që nga tremujori i fundit i 2012-s. Nga kjo periudhë papunësia ka njohur rritje e cila arriti pikun në fillim të 2014-s me 18.2% dhe pas kësaj nisi rënja graduale. Femrat duket se janë më të privilegjuara në punësim. Femrat duket se janë më të privilegjuara pasi papunësia për to është 2.4 pikë përqindje më e ulët se sa për meshkujt. Me rënje është edhe shkalla e papunësisë për moshat e reja. Për kategorinë 15 deri në 29 vjeç, ndryshimi vjetor është 3.5%. Në të kundërt me uljen e papunësisë është rritur shkalla e punësimit në vend. Sipas Instat në prill qershorin e këtij viti, shkalla e punësimit për popullsinë 15 deri në 64 vjeç ka një rritje vjetore prej 3.4%. Kjo mbështetur me rritjen e punësimit në sektorin e shërbimeve me 9% dhe sektorin e industrisë me 2.5%, kurse në sektorin e bujqësisë pati një rënje të punësimit me 1.7%. Tirana do të ketë së shpejti një tjetër mushkëri të gjelbërt, parkun qendror tek bulevardi i ri. Sipas Erion Veliajt, hapësira e gjelbërt do të jetë 6 herë më e madhe se parku Rinia. Tashmë është gati projekti jo vetëm për bulevardin e ri, por për të gjithë zhvillimin e zonës, e cila pritet të strehojë së paku 100.000 banor. Tirana do të ketë një tjetër park me sipërfaqe 6 herë më të madh se parku Rinia. Pas sheshit Skënderbej, parku të liçenit të Tiranës dhe atij të Farkës, parku qendror i bulevardit të ri do të jetë një ndër pjesët më kreative të qytetit. Për herë të parë, ne kemi projektimin jo vetëm të një projekti infrastrukturor si bulevard, po të një lagje të tërë, të një mahalle të tërë të Tiranës, që deri në përfundimin e saj do të ketë rreth 100.000 banor. Dhe unë besoj që do të jetë një standard i një testamenti urban për qytetin. I planifikimit në total të çdo lagje duke filluar nga çertet, kopshtet, shkollat, kanalizimet, uji, telefonia, interneti, gjithë infrastruktura mbështetëse, tek parqet, tek këndet e lodrave dhe sigurisht hapësirat për banim. Por përveç se gjenerues të ardhurash për bashkinë, në këtë projekt të madh pritet të punësohen 30.000 persona. Projekti bulevardit të ri së pari do të jetë një gjenerues të ardhurash për bashkinë, me cilën mund të bëjmë para punës të paguajmë kredin për gjithë këtë punë. Vetëm nga projektet e zhvillimit në bulevard, kur të jetë në fazën e vet maksimale, do të kapi nga 20 deri në 30.000 të punësuar që do punojnë vetëm për ndërtuar këtë lagje të Tiranës. Po janë 30.000 rroga që shkojnë në shtëpi. Kjo ishte dëgjesa e parë publike që u bë me arkitekt, urbanist, antar të Këshillit Bashkiak, ku kryetari i bashkisë u shpreh entuziast, pasi do të jetë vetmja zonë që ndërtohet nga e para dhe infrastruktura do të ketë të gjitha parametrat bashkëkohore. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Një turist polak rrezikoi seriozisht jetën në ujërat e detit Jon në plazhin e Drimadhes. Sipas dëshmitarëve, 26 vjeçari kishte hyrë në det për të bërë surf, por era e fortë dhe dallgët që u bën shumë të rrezikshme ja bën të pamundur dalje në breg. Personat që ishin në breg përfshirë edhe disa turistë të huaj për thuajse 2 orë e patën të pamundur të hynin në det për të shpëtuar të riun, i cili ka mundur të mbahet gjatë kësaj kohe në tavolinën e surfit. 26 vjeçari Mateo Sichenko u arrit të nxjerrë nga deti nga turistët francezë që ndodheshin aty dhe që vënë në rrezik edhe jetën e tyre për ta shpëtuar nga aventura që desh i kushtoi jetën të riut. Për shkak të shpejtësisë, një automjet doli nga rruga dhe përfundoi në ujërat e lumit Drin. Ky ishte versioni i parë që policia po ndjek për ngjarjen që ndodhi sot në mëngjes në Shkodër. Polumbarët e policisë mundën të nxjerrin nga thellësia e lumit trupin e shoferit që udhëtonte i vetëm. Një aksident i rënd ndodhi në hyrje të qytetit të Shkodrës ku një automjet doli nga rruga dhe përfundoi në lumin Drin. Polumbarët nxorën trupin e pajetë drejtuesit të makinës. Sokol Kulla, 28 vjeç nga fshati Ndreja, po udhëtonte i vetëm në makinë kur doli nga rruga, për shkak se siç dyshon policia, ai po lëvizte me shpejtësi.
Automjeti u fundos në një nga zonat më të thella të lumit Drin dhe kjo ka vështirësuar punën për nxjerrjen në breg. Automjeti u nxorr në përpjekjen e dytë pas këputjes së litarëve në provën e parë. Një kamion dhe një automjet që udhtonin nga Kosova dolën nga rruga si pasojë e motit të keq pranë Kukësit. Ngjarja ndodhi në orët e vona të së hënës, 2 kilometra larg doganës së Morinës. Sipas policisë, kamioni që drejtohej nga një Maqedonas ka humbur kontrollin gjatë frenimit për shkak të lagështirës në rrugë dhe pas devijimit është përplasur me skarpatën. Edhe automjeti me targa Kosove u devijua për të njëjtat shkaqe, por fatmirësisht në të dy rastet nuk pati viktima. Autoritetet u bëjnë thirrje të gjithë drejtuesve të mjeteve të kenë kujdes gjatë qarkullimit në rrugën e kombit. Elbasani tronditet sërish nga një ngjarje kriminale, nuk dihen ende autorët e një shpërthimi që ndodhi në orët e para të mëngjesit në një lokal në lagjen Rinia, por dyshohet se lënda shpërthyese është vendosur për konflikte që kanë të bëjnë me trafikun e drogës. Një sasi eksplozivi shpërtheu në orët e para të mëngjesit të së martës në një lokal në lagjen Aqif Pasha në Elbasan. Shpërthimi shkaktoi dëme të mëdha materiale, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. Ngjarja ndodhi në një nga zonat më të populluara të qytetit, ku eksplozivi është hedhur brenda lokalit duke thyer xhamin dhe më pas ka shpërthyer. Sipas policisë, lënda plasëse është vendosur në 2 vende të ndryshme. Pjesa e gjetur jashtë lokalit është aktivizuar nga forcat e njësisë antieksploziv. Policia bën me dije se ka sekuestruar edhe 200 gram lëndë plasëse e dyshuar tritol. Sipas burimeve, ngjarja ka të bëjë me larje hesapesh të grupeve të përfshira në trafik të lëndëve narkotike. Po ashtu janë sekuestruar edhe pamjet filmike të bizneseve në këtë zonë, të cilat mund të hedhin dritë mbi autorët e ngjarjes. Në Britaninë e Madhe po shtohen krimet, shtypi vendas ngre alarmin me statistika që tregojnë një rritje prej 14%, por në shifrat e publikuara rezulton se 50 shqiptar arrestohen çdo javë. Shumica e arrestimeve lidhen me trafikun e drogës. Ndjekim nga Londra Arben Manajn. Shifrat e reja të publikuara në Britani tregojnë se krimi i organizuar dhe i rënd shqiptar po rritet me shpejtësi të madhe, duke u shndruar në një kërcënim të madh në rrugët e Britanisë, sipas Agjencisë Kombëtare të Luftës kundër Krimit, NCA. Sipas shifrave të botuara në shtyp çdo javë arrestohen 50 shqiptar. Vitin e kaluar, sipas të dhënave zyrtare të publikuara nga tabloidi Daily Mail, rreth 2800 të dyshuar shqiptar janë arrestuar, që ka përbën një rritje prej 8% me një vit më parë. Sugjerohet se 1 në 11 nga 32.000 shqiptarë dhe Shqipërisë janë rezident në Angli dhe Wales janë arrestuar, edhe pse disa prej tyre janë arrestuar disa herë. Mendohet se shifra reale e shqiptarëve që jetojnë në Britani faktikisht është shumë herë më e madhe se shifra e dhënë prej 32.000 vetëve, pasi që një numër i konsiderueshëm jetojnë në të zezë dhe numri të ardhurve ilegalisht vazhdon të jetë mjaft i lartë. Këto të dhëna janë nxjerrë nga database i 37 nga 43 forcave të ndryshme policore në mbar Britaninë e Madhe. Aktualisht mendohet se deri në muajin qershor ishin 650 shqiptar që vuajnë dënimet në burgjet britanike, duke bërë që shqiptarët jenë grupimi i tretë më i madh mes huajve. Krimet më të shumta për të cilët arrestohen shqiptarët janë vrasjet, trafikimi i drogës, pastrimi i parave, veprat penale me karakter seksual, si dhe trafikimi i qenieve njerëzore. Arben Manaj, Top Channel, Londër. Në edicionin qendror të lajmeve do të ndiqni. Shqipëria është e detyruar të ndjek një plan rigoroz masash për frenimin e azilkërkuesve sipas një marrëveshjeje të nënshkruar në korrik me qeverinë franceze. Një ndër pikat e marrëveshjes së zbardhur nga Top Channel parashikon në sistemin Teams të identifikohen të gjithë prindrit që kthehen nga vendet e BE-s pa fëmijët, ndërkohë që policia të ketë një informacion të plotë të dhënash për shtetasit që janë në gjakmarrje. Komunikimi me rrjetet sociale është bërë pjesë e rutinës së ditës, por psikologët thonë se platformat e njohura si Facebook po diktojnë në mënyrën se si jetojmë dhe marrim vendime, duke krijuar trauma të mëdha dhe më pas edhe shkaqe për krim. Kemi pasur disa raste të dhunës ekstreme në familje, të raportuara në gjykatë dhe që kanë kërkuar më pas edhe urdhër mbrojtje për shkak vetëm rrjetit social Facebook. Skënderbeu do të nisë nesër aventurën e grupeve për Kupën e Europa League. Ballafaqimi i parë do të jetë në Kiev. Trajneri i Korçarëve Ilir Daja tha për Top Channel se mundësitë për sukses janë të mëdha, por sa ai preferon më shumë titullin kampion në Super League. Teorikisht janë ekipet kundërshtarit favorizuara, praktikisht futbolli pranon të gjithat. Në Vlorë, Lezhë, Tiranë dhe Berat, policia po vijon operacionin e koduar me emrin Vjeshtë 2017. Në Shënjestër janë pasuritë e krijuara nga veprimtaritë kriminale dhe pastrimi i parave. Janë sekuestruar deri tani 9 njësi tregtare, 8 apartamente, një vilë dhe 15 automjete luksoze.
Policia e shtetit ka sekuestruar rreth 3 milion euro pasuri me burim të dyshimt kriminal. Bëhet fjalë për 15 automjete luksoze, 8 apartamente, një vilë dhe 9 njësi tregtare, të cilat nuk justifikohen me burimet e lishme. Operacioni Vjesht 2017 i nisur për disa ditësh ka si qëllim goditjen e grupeve kriminale me qëllim sekuestrimin, konfiskimin dhe rikuperimin e aseteve të ngritura në mënyrë të palishme. Operacioni është shtrier në 12 qarqet e vendit dhe në prokurorinë e krimeve të rënda janë referuar disa raste për procedim pasuror në ngarkim të personave të dyshuar për aktivitet kriminal në fushën e krimit të organizuar dhe pastrimit të parave. Pronat e sekuestruara rezultojnë në Tiranë, Vlorë, Lezhë dhe Berat, ndërsa policia refuzon të jap identitetin e poseduesve të tyre deri në përfundim të hetimeve. Sipas burimeve, plani i masave parashikon që operacioni të vijojë deri në fund të vitit dhe pritshmëritë janë që në total të sekuestrohen pasuri që do të kalojnë shifrën e 30 milion eurove. Edhe gjatë takimeve të fundit në kuadër të luftës kundër kanabisit, kryeministri Rama ka insistuar që policia të godas burimet financiare të krimit. Në procesin kundër Emiliano Shullazit, një tjetër dëshmitar i mbrojtur ka dëshmuar kundër tij. Ai është shoferi Ylvi Beqaj që thotë se është kërcënuar familjarisht. 27 vjeçari Besnik Musaj nga Durrësi është njëri nga 10 njerëzit më të ngushtë të dëshmitarit të mbrojtur Ylvi Beqa, që ruhen nga policia, sipas një marrëveshjeje të firmosur një vit më parë. E megjithatë, siç rezultoi nga seanca e radhës, 2 ditë më parë persona të dyshimt ja kanë dalë mban të kërcënojnë njerëzit më të afërm të Beqajt për të tërhequr nga procesi. Siç tha në seancë Besnik Musaj, ai është kërcënuar në banesë në rast se ai dëshmonte. Ata kanë kërcënuar edhe herë tjetër, shtoi dëshmitari, jo vetëm për jetën, por dhe që do të hidhnin shtëpi në erë. Por shoferi Ylvi Beqajt përveç marrëdhënies së punës, ka gjithashtu edhe lidhje tjetër me dëshmitarin e mbrojtur nga shteti, përderisa e motra njihet si bashkëjetuesja e Ylvi Beqajt. Dëshmitari Musaj kujtoi se ka qenë i pranishëm në episodin e dhurimit të ish-Volgës para noteres Aida Spahiu, dhe siç shtoi ai kishte parë Gilmando Dani dhe Endrit Qyqen të mbyllnin qepenat. Një moment ata dolën jashtë dhe pash Emiliano Shullazin, që i vendosi pistoletën në bark Ylvi Beqajt, tha 27 vjeçari. Por më pas mora vesh çfarë kishte ndodhur. Dëshmitari kujtoi se ka shoqëruar Ylvi Beqajn kur në një lokal i ka dorëzuar 80.000 euro gjob Gilmando Danit, ndërkohë që për shumën e dytë prej 70.000 eurosh që duhet i jepej grupit, nuk kishte informacion se çfarë kishte ndodhur. Dëshmitari shtoi se ka bërë kallëzim për grupin, ndërsa me kërkesë të avokatëve, pritet të ketë një ballafaqim tjetër mes Ylvi Beqajt dhe noteres Aida Spahiu, si dhe kësaj të fundit me dëshmitarin e mbrojtur Besnik Musaj, përderisa noterja më herët ka pretenduar se akti dhurimit ishte firmosur me vullnetin e plot të palëve. Oficeri i policisë që qëlloi mbi biznesmenin Pëllum Gjoka është pezulluar nga detyra dhe akuzohet për vrasje me dashje mbetur në tentativë. Ndonse i plagosin në këmbë biznesmenin Pëllum Gjoka, agenti i shërbimit të kontrollit të brendshëm të burgjeve Kleant Musa Belliu akuzohet nga policia për vrasje me dashje e mbetur në tentativë. Uniformat bluja dorëzuan prokurorisë gjithë provat për 43 vjeçarin, ndërkohë punonjësi i SHKB së burgjeve është pezulluar edhe nga detyra, ndërsa policia ka sekuestruar në vendngjarje 3 gjoja dhe pistoletin e shërbimit tip Beretta. Nga ana tjetër, biznesmeni Pëllum Gjoka ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën pas plumbave që mori në këmbë. Plagosja ndodhi mbrëmjen e së hënës në zonën e pazarit të ri në kryeqytet pas një konflikti që nisi në një lokal e përfundoi në trotuar. Biznesmeni dhe punonjësi i SHKB së burgjeve kishin lënë takim për të sqaruar një sherr mes djemve të tyre, por situata ka agravuar duke u përfshirë në konflikte dhe vetë baballarët. Të shtënat alarmuan edhe kalimtarët e rastit pasi ngjarja ndodhi rreth orës 21, ku lëvizja në këtë zonë është e madhe. Pas tacirës bujësia në Lushnjë, goditet rënde dhe nga moti i keq i vjeshtës, tuja i një dite më parë dëmtoi pemë dhe sera duke shkaktuar dëme të konsiderueshme, dëme që po llogariten nga ekspertët e Ministrisë së Bujqësisë në terren. Rreshtet e dendura të së hënës, të cilat u shoqëruan me erëra të forta, kanë dëmtuar sipërfaqe me dru frutore e sera të mbuluara në rajonin e Myzeqes. Në zonat e 9 prefekturës së Lushnjës, tuhia nuk kurseu as tabelat sinjalizuese dhe ato reklamuese. Në Lushnjë janë dëmtuar krejtësisht të paktën 4 sera me sipërfaqe nga 2 deri në 4 dynym, ndërsa dëmtimet e mbulesave të tyre llogariten në masën 60%. Një prej fermerëve të dëmtuar nga moti i keq shprehet se janë të paktën 200.000 lekë dëm në serën e tij. Suvigje ka pak se radhës, ba vaki për baj 50 sa vjet, edhe si vjet në shkatëroj fare. Vjetë vore plasmasin këtu, unë që të barja, shkatëroj vjet. A ju hu par vjetë e në 2 vjet, e ka marrë 5 vjeqa, edhe i për qafare,
Ku të vetën tani me këtë prodhim dhe kam hedh 200.000 lekë këtu, unë s'kam lekë të plasmas më. Drejtoria e Bujqësisë në Lushnjë ende nuk ka një raport të plotë të dëmeve të shkaktuara nga stuhia, por ka nisur në terren grupet e punës që do të bëjnë përllogëritjet përkatëse. Turqia dhe Rusia po shkojnë drejt zbatimit të marrëveshjes së tyre të përbashkët për armatosje. Autoritetet turke e paguan kushtin e garancisë së kontratës, e cila do të bëjë që Rusia t'i japë Turqisë, një vend antar i NATO-s, raketa të prodhimit rus. Turqia, vend antar i NATO-s, nënshkroi një marrëveshje polemizuese me Rusinë për të armatosur forcat e saj me raketa antiaerore ruse S-400. Presidenti Recep Tayyip Erdogan u shpreh se Ankaraja e kishte paguar tashmë depozitën e marrëveshjes, që llogaritet në vlerën 2.5 miliard dollar. Këshilltari ushtarak i shefit të Kremlinit, Putin, Vladimir Kozhin, thotë se kontrata me Ankaran është e lidhur ngushtë me interesat strategjike të Moskës. Kontrata është firmosur e tani pritet zbatimi i saj. Në këtë pikë, them se është i kuptueshëm reagimi i disa vendeve perëndimore, të cilat po përpiqen të ushtrojnë presion mbi Turqinë. Turqia ka ushtrinë e dytë më të madhe në Aleancën e Atlantikut Verior, antarëve të së cilës u kërkohet të blejnë sisteme armësh të pajtueshme. Pas një shpërsimi të relatave me Amerikën, këto kohë të fundit Ankaraja është afruar më shumë me Moskën. Recep Tayyip Erdogan, i cituar së fundi nga e përditshmja turke Hürriyet, shpreh pakënaqësinë ndaj partnerëve perëndimor, për të cilët u ankua se kërkonin sasi të mëdha parash në këmbim të dronëve ushtarak. Javën e kaluar, sipas tij, forcat turke kanë vrarë 90 militant kurd, të cilët Erdogan i përshkroi si terrorist, duke përdorur drone të prodhuar në vend, sepse avionët e komanduar perëndimor janë shumë të shtrenjtë. Sistemi i raketave ruse S-400 ka një rrezë veprimi prej 400 kilometrash dhe mund të godasë deri në 80 shënjestra njëkohësisht. Edhe pse u zbut në kategorinë 1, pasojat e uraganit Irma vazhdojnë të jenë të mëdha, pjesa më e madhe e shtetit të Floridas është e zhytur në errësirë. Rreth 6.5 milion shtëpi në Florida, 2/3 e totalit kanë mbetur pa energji pas kalimit të uraganit Irma. Edhe pse operacionet e shpëtimit janë intensive dhe ekspertët po punojnë me të gjitha mundësitë për të kthyer energjinë elektrike sa më shpejt, në shumë zona problemet mbeten të mëdha. Ishujt e Florida Keys dhe pjesë perëndimore të këtij shteti amerikan ishin ato që përjetuan goditjen më të dhunshme të uraganit të kategorisë së 4, që u zbut pas kësaj deri në kategorizimin si stuhi tropikale. Edhe pse erërat e tij tani nuk shënojnë më shumë se 56 km/h, qendra kombëtare e uraganëve njofton përreshje të dendura shiu në mbar shtetet juglindore, megjithse paralajmërimet për dallë të rrezikshme janë anuluar. 4 të vdekurit në Florida i shtohen bilancit të 37 viktimave që Irma shkaktoi në kulmin e furisë së saj, të regjistruar gjatë kalimit në ishujt Karaibe. Sipas këshilltarit për sigurinë kombëtare në shtëpinë e bardhë, Tom Bossert, do të duhet të kalojë ca kohë përpara se banorët e Florida Keys të mund të kthehen në shtëpitë e tyre. Nuk pres që Keys të jenë të banueshme për disa javë të tëra. Procesi i rindërtimit do të kërkojë kohë, sidomos kur vjen fjala tek urat. Ishujt në fjalë janë të shkëputur nga pjesa kontinentale e shtetit dhe 42 urat që i lidhin me tokën po verifikohen për dëmtime. Si protest për mosdhënien e pagave, 200 pilotë të kompanisë ajrore Air Berlin u sëmurën një herësh në një ditë. 100 fluturime anulloi kompania, e cila është në vështirësi financiare. Kjo formë proteste e pilotëve rrezikon ekzistencën e kësaj kompanie. Air Berlin u detyrua të anullonte rreth 100 fluturime të martën për shkak të numrit të madh të pilotëve që njoftuan se janë të sëmurë e nuk paraqiten dot në punë. Kompania ajrore gjermane nuk është në gjendje të paguajë rrogat e tyre dhe bojkotimi i pilotëve kërcënon ekzistencën e saj bashkë me mundësinë për të shpëtuar vende pune në kohën kur është duke kërkuar investitor për një pjesë të biznesit të vet. Gati 200 pilot munguan njëkohësisht duke bërë që qindra pasagjerë të bllokohen në terminalin e nisjeve të aeroportit Tegel të Berlinit. Disa e pritën lajmin me humor, të tjerë reaguan me zemërim duke argumentuar se pilotët, pavarësisht situatës, duhet të bëjnë punën e tyre. Pilotët thonë se janë të sëmurë sepse nuk paguhen. Kjo është e gjitha dhe ne mbetëm të bllokuar këtu. Mbase u ta shijojmë Berlinin sa më gjatë. Jam shumë i zemëruar, është normale sepse po na trajtojnë komplet si idiot. Presim në radhë këtu dhe fakti që pilotët kanë njoftuar të gjithë se janë të sëmurë është vërtet fyes. Ata duhet të bëjnë punën me të cilën janë pajtuar. Gjithë kjo dramë vjen vetëm sepse nuk janë përfshirë në negociata me Air Berlin dhe kjo bëhet në kurriz të pasagjerëve.
Air Berlin, kompania e dytë më e madhe ajrore e Gjermanisë, u detyrua të depozitonte muajin e kaluar kërkesën për mbrojtje nga falimentimi, kur aksioneri Etihad Airways tërhoqi fondet e tij pas disa vitesh që firma rezultonte me humbje. Partizani vjoj italianizimin e tij teksa solli në bordin drejtues Antonello Preti. Në ambientet e klubit është bërë prezantimi i tij në rolin e drejtorit sportiv për krah Genci Tomorit. Në fjalën e tij, Preti, që ka punuar më parë edhe për klube italiane si Parma, theksoi se është shumë i kënaqur që për ardhjen në një klub prestigjos si Partizani do të vinë në Shqipëri. Ai theksoi se do të punojë për klubin në çdo orë të ditës dhe se është gati të japë të gjithë eksperiencën e tij në mënyrë që Partizani të arrijë objektivin e vendosur në fillim të këtij sezoni, që është fitimi i titullit kampion. Preti theksoi gjithashtu se e pret një punë e madhe që do të bëhet në grup, pasi vetëm në këtë mënyrë arrihen rezultatet. Sipas tij, ky është vetëm fillimi dhe se të gjitha llogaritë do të bëhen kur vetëm në maj të përfundojë kampionati i futbollit. Dhe ne këtu kemi përfunduar, unë ju falenderoj për vonë, bashkë.